Jam Ylka Berisha. Jam nga Prizreni. Jam e verbër. Faqe kuqe si kur moll, e bardh si debor. Kështu më përshkruanin nëna dhe të afërmit e mi. Më thonin se, kur isha fëmi, isha shumë e bukur. Buzët i kisha si qërshi, sytë si uli. Edhe pse isha e verbër, thot nëna se të gjithë më donin. Kur ka lindë Ylka, ka qenë e vogël, dhe më thonë një mujsh, dy, ashtu. I lëviz ke sytë, nuk më ishe me vrejtë se qka është, e pashtë që së është në regullë dhe qka me Ylka. Edhe diagnoza ishte shumë e fështirë, dhe më thonë atrofia e papillës ishte kjo. Një diagnoz shumë e rëndë, që na demoralizoj fort, si mu, si burën, si normal këtë familjen. Kur fillova të kuptoj, fillova të luaj me lodra. Kërkoja që edhe unë të luaj me fëmijët të tjerë, të vrapoja, t'i ndjek ja flutrat dhe të ndjek ëndrën fëmijërore. Por, gjithçka ishte errësirë rreth meje. Nëse e kisha ndonjë lodër në dorë, nëse më binte në tokë, kërkoja ta gjeja, por nuk isha mundësi, sepse nuk e shoh. I boni një farë moshe ju, ka dëmë thonë, 5, 6, 10, 7, që shtu fillum të bisedojmë. Kur fillova t'i kuptoja gjërat, e pyesja mamin, qëfar po ndodh me mua? A është më të vërtet gjithmonë errësirë? Apo me mua nuk është në regull diçka? Mami më uli në prehrin e saj, mi ledhaton të floket e mija, ma vuri dorën në supë dhe më tha, yll ka shpirti mamit, ti je vajzë shumë e zgjuar, je vajzë shumë e bukur, por ti tash je rrit pak edhe duesh me fillu me kuptu gjëra si janë reale. Ti nuk shes si fëmijët e tjerë, por ti je vajzë shumë e mençur edhe do të arrisë shumë suksese në jetë. Deri sa më ke mua afër, gjithmonë do kesh suksese në jetë. Deri sa zemra të më rra, deri sa fryma do më ndalë, unë do jem gjithmonë pranë teje. Unë në ato momente fillova të qaj, sepse edhe unë dëshiroja të shihja, edhe unë dëshiroja t'i përseptoja ngjyrat, të shoh ylberin, të shoh diellin, të shoh dritën e hënës, por ishte e kotë. Peripetit më të mëdha që kanë fillu për mua edhe për Ylkën kanë qenë kur e kom lënë pej në shkollë Ylkën herën e parë. I ka pas 7 vite, 7 vjetë dhe më thonë, ka qenë e vogël, e imt, e bukur, si flutër ka qenë. Kur arrita në moshën 7 vjeqare, erdi koha të shkoj në shkollë. Për mua ishte me të vërtet gëzim, por për mamin jo, sepse erdi koha të ndahem nga jo. E për mamin me të vërtet ishte shumë e vështirë, sepse sa kam qenë e vogël, mami im ka qenë syri im. Po ashtu motra ime dhe vllau im kanë qenë krahu i djathtë imi. Unë dhe motra ime lozni me kukulla. Ajo ishte 2 vjet më e madhe se unë, por ajo nuk më linte asnjëherë të mërzitem. Lozja me të, flisja me të, dilja të shëtisja me të. Vllau im i vogël, edhe pse nuk dinte shumë sepse ishte fëmijë, por me gjitha të, po ashtu ka qenë syri im. Nëse nuk i kisha diçka të qartë, ai me gjenjën ti fëmijërore mundohet të ma shpjegon të çdo gjë. Kur i ka pas Ylka 4 vjetë, dhe më thonë, atër ishte tragedia shumë e madhe, ma mytën burin sërpt, ma Elmun. Ylka i kishte vetëm 4 vjetë. Unë kam qenë shumë e vogël kur ka vdek babi im, por, si në vegim, mbaj mend çdo lëvizje të ti. Bile, mbaj mend zërin e ti, edhe gjithmonë më thirrte çupa babit. Atë fjalë nuk mund të harroj asnjëherë, derisa fryma të më ndalë. Babi im më mungon shumë, edhe pse mamin e kam afër,
Por me gjitha të, si kur të kishim babin, du të ishte ombrel mbi koka tona. Babi im ka qenë mjek. Si kur të shihja, edhe unë dë bëhesha mjeke, por ja që fati është diktil. Unë Ylkën e njohë që nga vezhlia, edhe e kom për cilë gjatë rritjes. Ylka është një person e kanë shumë për shoqëri, kur njerëzit janë në praninë e saj, gjithmonë ka buqeshje, atmosfera është e hareshme. Unë u rrita, erdha në një mosh, 14-15 vjeqare. Aty, tamam e kuptova se nuk shikoj. Por, me të vërtetë u mbylla. Gjithmonë bëja pyetje vetvetes, gjithmonë përsëritja me vetveten. Pse nuk mund të shoh? Vajzat të tjera në moshën time, të gjitha dalin vetë të shëtisin, nga shkolla. Kurse unë pa përsëritje nuk mund të shkoj askund. Gjithmonë i thoja vetës, forca Ylka, edhe pse je e verbër, do të thotë se të humbas shikimin, nuk do të thotë të humbasësh vizionin. Ne të gjithë e dim që Ylka nuk mund të sheh si ne të tjerët. Mirë po, Ylka ka syt e shpirtit. Ajo sheh me zemër, ajo sheh me shpirt, dhe këto i reflekton edhe të tjerët. Unë jam një vajzë, kështu të gjithë më thonë, se kam talent për artë, mund të këndoj, luaj piano, e shumë gjërat të tjera që ka të bëj me artin. Unë po ashtu pikturoj, ëndrën time dhe motivet e mija, qofshin ato të mira apo të këqija, unë gjithmonë do t'i vë në pikturë. Ylkën e ke kudo, Ylkën e ke në humor, e ke në përsaleta, Ylkën e ke në pikturë, Ylkën e ke në poezi, Ylkën e ke në shmaknish me siguria që të jep Ylka, edhe pse është person që nuk shef, po të jep një siguri që nuk e kete personat që shofin. Të jep një siguri shpirtërore, edhe Ylka kur të përshkruan nuk të përshkruan e të pare, Ylka të përshkruan e cilësi të brendshme, Ylka të përshkruan në karakter, Ylka të përshkruan sa i mirë, Ylka të përshkruan sa bujar, Ylka të përshkruan sa i qetë, jo të gjithë të përshkruan në këtë mënyrë. Siguria që t'jep, ngrohtësia që t'jep. Domethën, ato tipare që mi ka përshkruar të pak në kur më ka atakuar, unë ato tipare i kam parë sepse ajo mi ka ofruar. T'jep siguri, t'jep siguri dhe ku ecë, edhe pse të thash, edhe pse ka kufizim të parë, kur je duke ecur me Ylkën, t'jep sigurinë të ecur. T'jep siguri, t'jep ngrohtësi, t'jep. Nuk e di çfarë mund ta përshkruaj më mirë. Unë kam përfunduar shkollën e mesme teknik fizioterapeut. Ky drejtim është shumë senzitiv për mua, pasi që babi im ka qenë mjek ortoped. Unë dëshiroja t'i ndjekja hapat e ti dhe thash me vete, pse jo, ndoshta nuk mund të bëhem ortopede, po teknik fizioterapeute mund të bëhem dhe ta vesh bluzën e bardhë dhe t'i ndihmoj popullit tim. Masi kryti Ylka shkollën, diplomoj, pushoj pak këtu, po kishte dëshirë edhe në fakultet me shku, po kushtetësishe normal, se ishin vetëm për këta që shofin, nuk kishte zgjidhje tjetër, po Ylkës i thash, ajde se une të lexoj, e ti mandej në përmjet normal në dëgjimit edhe i gojarisht të flasish atje i je provimet e kështu shkum në Universitetin e Prizrenit, atje kryti vitin e parë gjuhë dhe letërsi. Po, tha, nana, unë vetën nuk muj me e gjithë me këtë fakultet, unë e kisha pas dëshirë psikologjin, do shta më përshtatët pak ma shumë, se sa kjo tjetra. Vazhdoj edhe, do më thonë, e lani herë ata, vazhdoj me psikologji. Tani më, hap pas hapi, arritë të regjistrojmë edhe në universitet, drejtimi psikologji. Ky drejtim është mjaft senzitiv. Në këtë drejtim, njeri ju duhet të jetë empatik dhe të ketë kompetenca sociale, që të hyjë në botën e çdo njerëzit dhe t'ja çajë halle njerëzve. Edhe tani kam ambicie shumë të mëdha. Unë ndoshta nuk shikoj, por astronominë dua shumë.
E dua gjithsin, e dua galaksin, i dua yjet shumë. Gjithmonë them me vete, nëse është e mundur, dua të bëjmë kosmonaute, pse jo. Kam dëshirë ta prek këtë ëndër. Nuk do të ndaloj. Edhe pse nuk shikoj, gjithmonë do të vazhdoj. Unë jam edhe në shoqatën e të verbërve Dega në Prizren. Jam trajnere e shkrimit dhe lezimit në Brajl. Aty, gjithmonë shkoj me dëshirë. Sepse të gjithë ata janë në lëkurën time. Edhe ata nuk shohin, edhe unë nuk shoh. Qëka është lidhje me artin, Ylka, çdo gjë i vjen për dore. Këndimi, ka dëshirë çdo herë me këndu. Besa edhe valzon shumë bukur. Për gjendjen e saj si është, ajo e valzon qaq letë, qaq bukur, me takt, me të vërtet për befasi është. Ëndrat e mia asnjëherë nuk mbarojnë. E kam një ëndër shumë të madhe. Një ditë do të bëhem një këngëtare që nëpërmjet këngës ta rrëfej jetën time, të shprehi emocionet e mia shpirtërore. Gjatë realizimit të këtij projekti me Ylken ishte diçka interesante, sepse Ylka më tregoi se kishte ëndër të realizonte një këngë. Kështu që me mendimin tim dhe të Ylkës dhe gjithë ekipit të më vendosëm edhe menduam që të realizojmë një këngë së bashku me klip. Me sa e kam vërejtur, mua më duan të gjithë. Dhe për këtë jam shumë e lumtur. Ndërroj që të ardhmen të bëhem një psikologe e mirë, që t'ju ndihmoj të gjithëve, fëmijëve, të rinjëve, pse jo edhe plagjve. Unë kam dëshirë të jem humane dhe dua të jem krahu i gjatë për secilin. Dhe i them të gjithë të rinjëve në moshën time ta bëjnë këtë gjë, sepse Zoti na ka krijuar të gjithëve për t'i ndihmuar njëri tjetrit. Ndoshta dikush nuk ka sy, por mund të ketë duar. Nëse nuk ka duar, mund të këshilloj me fjalë të bukura. Jeta është e vështirë mjaft, por Ylka nuk dorëzohet. Mos prezenca jonë në shtëpi nuk ka që i pengon për mua orientu ose për më qenë patjetër në shtëpi. Si nga ana veshjes, si nga ana e ushqymit, gjitha ato i bën vetë dhe i bën për mrekulli. Do shta ndodh në erë që jemi të mërzitun ose nuk na kalon dita si duhet, mirë po kur është Ylka në shtëpi, krejt atmosfera ndryshon. Në këtë jetë, atë sa kam pasur momente të hidhura, kam pasur edhe momente shumë të bukura. Unë kam takuar shumë njerëz eminent. Mund të përshkruaj një rast të veçantë ku kam pasur nderin dhe rastin të takohem me ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë, Qemal Mingjozi. Ai më premtoi se të vinte në shtëpinë time për vizitë. Aty kemi qëndruar rreth një orë bashkë, kemi qarë hallet dhe dertet, por ai më tha: "Unë të premtoj, Ylka, që në pranverë kur të kesh bërë dhe disa piktura tjera, do të hapim një ekspozitë në Prishtinë dhe pse jo në Tiranë, bashkë me një koncert." Patjetër. Kemi të para dhe piktorin dhe artistën me botë shumë të madhe. Faleminderit shumë për juve. Ta premtoj. Siç po e shihni, zotri ambasadori premtimin e mbajti dhe të gjithë jeni këtu së bashku me mua. Jam shumë e lumtur për këtë gjë. Thank you.